Mirë mama, tarifat dhe shërbimet e bankave komerciale në raport me biznese do të jetë temë e emisionit sonte në Subvencion, ku kam të ftuar zotin Skënder Krasiqi, kryetar i bordit të Odës Afarizve të Kosovës. Mirë mama, mirë se rrot. Mirë mama, si tjetër. Dhe Ylka Metaj, drejtorish e shoqatës së rrjetit të shitjes me pakisë në Kosovë. Mirë mama, mirë se rrot. Të nderuar shikues, pjesë e këtij emisioni është dashur të jetë edhe Banka Qendrore e Kosovës dhe shoqata e bankave të Kosovës, të cilët i kemi ftuar, mirë po secila nga këto autoritete apo institucione kanë deleguar përgjegjësinë tek njëra tjetra, përderisa Banka Qendrore e Kosovës ka thënë se kjo është çështje e biznesit të shoqatës dhe bankave komerciale në Kosovë. Në anën tjetër, shoqata është arsyetuar se Banka Qendrore është ajo që rregullon me licencë dhe me automatizëm tarifat komerciale. Zoti Krasiqi, ju keni pas një takim me guvernatorin e Bankës Qendrore të Kosovës dhe keni shprehur paktësitë e juaja për disa pika të caktuara të cilat sipas jush dëmtojnë veprimtarinë biznesore në Kosovë. Si ka kaluar ky takim fillimisht dhe a mundim na thonë cili ka qenë qëllimi kryesor i takimit? Po, faleminderit për ftesën. Ky është takimi i dytë i radhës me guvernatorin gjatë këtij viti që kemi pas. Edhe ky takim ka ardhur si rezultat i ankesave të bizneseve që kanë adresuar në Odën e Afarizmit të Kosovës lidhur me problemet që kanë me bankat gjatë kësaj kohe. Një problem i madh që cilën e kemi cek është edhe me guvernatorin edhe në këtë takim ku ka qenë prezent edhe drejtoresha e rrjetit shitjes me pakicë edhe disa biznese, kanë qenë disa probleme që i kemi cek me radhë. E para ka qenë taksa prej 5% deri 8% e deponimit të pareve timta në bankë. Është një problem. Çka do të thonë këto? Kjo do të thonë që nëse një bizneset, sidomos marketet, furrat, sidomos furrat janë ankushëm, nëse deponon parë timta në vlerë 1000 euro, banka, varësisht nga banka, kanë tarifën i marrin 50 deri në 80 euro vetëm për deponim. Këtu keti fjalën për monedha metalike, monedha metalike, po. Që është diçka jashtëzakonisht e rëndë, sepse ato bizneset ata nuk e kanë fitim, ndërkohë që ato ja marrin dhe kanë problem, është një tarifë jashtëzakonisht e lartë. Thotë se një biznes deponon monedha metalike në vlerë 1000 euro në një bankë komerciale, ai do të paguaj 50 euro. 50 deri në 80. Varet se ka banka që shkon edhe 70, edhe 60, edhe 80 euro i merr vetëm për pranimin e deponimit. Ne si OD jemi që bashkë me institucionet të ulim që të ullet në niveli i qarkullimit të pareve cash në përdur, por krejt këto të kalojnë në për banka dhe informalitetit të ullet. Dhe një nga mënyrat është që çdo gjë qarkullohet përmes bankave, sepse është edhe rregull që 1500 euro nuk mundet dikush të bëjë një pagesë në dorë, cash, po duhet përmes banke më deponu kjo. Dhe së rezultati kësaj, me këtë metodë, e ka dëmtuar shumë këtë sektor të biznesit dhe biznesin përgjithësi. Ne kemi pas takim me guvernatorin dhe kemi kërkuar edhe herën e kaluar kur na është premtuar që do ta zgjidhë këtë problem dhe nuk e ka zgjidhur. Edhe kësaj radhe i kërkuam që të hiqet kjo 5% sepse është vendosur nga Banka Qendrore. Nuk është thotë ka rregullore të caktuara që rregullore e vendosur nga Banka Qendrore dhe që bankat janë të obliguar me respektu. Ndërkohë që 5 deri në 8 është në qëllimin ose interesin e çdo banke. Kemi pas edhe shqetësim për uljen e madhe të nivelit të bankomatave dhe degëve nëpër rajon. Ky është një shqetësim shumë i madh, sepse bizneset po kanë problem me qoftë me marrë kredia ose me deponu pare në vendet të ndryshme. Është një shqetësim se siç jeni ndeni, bankat kohë të fundit kanë zvogëluar shumë stafin, po kanë zvogëluar edhe qendrat e ndryshme. Pastaj kemi problemi tjetër që është të biznesi, që është faqe, është siguria gjatë deponimeve të pareve në banka në automata, sidomos. Sepse tash një pjesë e bankave nuk po funksionojnë me staf, po vetëm me automata. Dhe shumica automatave janë edhe jashtë, nuk janë vetëm mbrenda në hapësirë të mbyllur dhe nëse një biznes shkon me deponu një shumë 5.000-10.000, ajo është i rrezikuar edhe nga sulmi që mundet me kon. Edhe ky është një shqetësim që e ka shfaq
e kemi ka shfaq biznesi dhe ne kemi shfaq të banka qendrore. Për asaj problem tjetër ka qenë edhe mundësia zvoglimi e deponimit të pareve cash në bankomat. Ka bank që nuk lejon në 10.000 euro me deponu pare në bankomat. Vetëm vlerën 10.000 euro. Ndërkohë, tash bizneset kanë qarkullime të ndryshme, kanë stafin që mund më qëru mrena dite 2.000 euro, 1.000 euro, 500 euro, 5.000 euro, dhe ajo është i obligum që ato mi i dërgu në bankë. Kur shkon aty banka nuk ja pranon dhe ky duhet me shku në një bank mat nivelit mat në alt, që me kalu me 100 kilometra, me 10 kilometra, me shku për me i deponu paret. Edhe kjo kosto që i kushton edhe biznesit, edhe punëtorit, të orari i punës, një pjesë orarit shkon vetëm për deponimin e pareve ditore. Do të them këtyre çështjeve, detajeve të cilat janë shumë interesante. Ju si shoqat, si funksionon në Kosovë, po du me ditë mas pari se nuk e kemi shumë qarë funksionimin e shoqatës rrjetit të shitjeve me pakicë. Sa mundim na bëj pak një rezume të veprimtarisë së shoqatës, pastaj problemeve që ka rrjeti i shitjeve me pakicë në raport me bankat apo tarifat e bankave komerciale. Sigurisht, fillimisht faleminderit që ju është dhënë mundësia rrjetit shitjeve me pakicë me qenë sot këtu. Rrjeti shitjeve me pakicë është shoqat jo fitimprurse, është organizatë jo fitimprurse, jo qeveritare, që ka për qëllim kryesisht veprimtarinë e tregtisë me pakicë. Shoqata është themeluar nga vetë anëtarët e saj, që edhe sot vazhdojnë me qenë. Kryesisht qëllimi fillestar ka qenë zhvillimi i marrëdhënieve reciproke ndërmjet anëtarëve, po mandej është po me interes edhe ngritja ose identifikime i problematikave dhe shtytja e tyne në një rezultat që kishme qenë rezultat pozitiv dhe gjithë përfshirës. Jo do e mos vetëm për shitjen me pakicë, po gjithmonë do e pas për bazë dhe mjedisin, ekspertë të tjerë, si dhe konsumatorin. Rrjeti shitjeve me pakicë është themeluar vitin 2018, kështu që është relativisht e ri për atë arsye ndoshta edhe nuk ju ka rënë dëgju. Na kemi insistuar disa herë edhe me shoqatën e bankave me u taku, po nuk kemi pas sukses. Me Bankën Qendrore jemi taku disa herë dhe me divizionin e pagesave. Shqetësimi jonë është në 3 pika. Është të unifikimi i posave. Dhe me thonë, na e shohim edhe sot është faktike ajo që në për arka të sidomos të antarët tonë, i shohim 5 deri në 6 arka ose deri në 8 varësisht sa mujnë me qenë, janë disa arka dhe disa posa. Na e shohim edhe në vendet e rajonit që është i unifikum, si proces është i unifikum. Dhe me thonë, konsumatori mundet me një pas, me një maqinë të vetme, me bo transaksione edhe nëse i ka kartelat prej bankave të ndryshme. Kështu që na i kena kërku këto, po tash sfundi prej guvernatorit është premtu që janë kry 3 projekte fizibiliteti prej institucioneve financiare të ndryshme dhe që nuk kena marrë hala një premtim ose një afat kohor nuk e marrëm se kur ka me ndodha ajo. Kjo të bizneset ndikon jashtëzakonisht shumë se për secilin pas paguhet mirëmbajtje, për secilin pas ka tarif. Kështu që për biznesit është shumë ngarkesë, po të njëjtën kohë edhe për konsumatorin, për klientin është ngarkesë. Ajnë këto praktika që aplikojnë në vendet rajonit edhe në vendet e Bashkimit Evropian që me një post vetëm të kryen pagesat? Po, është digitalizuar krejt. Do thonë njihet kartela dhe kryen gjitha pagesat. Po, se realisht më andej në ato e pa që edhe, që me thonë, shoqata e bankave nuk ka reagut, njëjtën kohë Banka Qendrore ka qenë ashta më e ngadalshme, e kuptojmë që aty kërkohet hierarki. Na mandej kena shku me kërkesë direkte dhe te Visa kartat dhe te Master kartat, te pjesa e swipe fees ose interchange fees që janë tarifat e caktume. Dhe me thonë një Visa kart e ka tarifën e caktume dhe na kena kërku direkt prej Visa kartës me i rishiku këto tarifa. Edhe përgjigja aty ka thonë është shoqata e bankave, është Banka Qendrore dhe ju doni me rregullu me këta vërtetë brenda tregut. Për brenda, po. Ndërsa pike 3 është edhe tarifat që në disa shtete është ndryshe kontrolluar, është tarifat na dhe vetë jena klient
konsumatore dhe shohim që nëse prej X bankës pagu në post të Y bankës, atëre kime pagu një tarif ekstra, që kjo realisht nuk ishtë dashtë me ndodhë, se nëse është produkti Visa Cardës dhe Mastercard, atëre ajo është një tarif, dhe me thonë si tarife cakton Visa Carda ose Mastercard, jo do e mos posi i se cilës bankë. Kështu që këto janë 3 arsyet, pëse une jam këto sot edhe që i prezentoj bizneset, vjen të ceke që në rrjetin e shqetësave me pakicë nuk janë biznese vetëm marketet, janë edhe franshizat ndërkombëtare, janë edhe veprimtari të shitjes me pakicë të produkteve shtëpiake apo edhe të ushqimit të shpejtë. A industrim gjithë Kosovën ku keni veprimtari kryesore? Po, dhe me thonë, antarët tonë shtrihen në krejt Kosovën. Mandej isha nal edhe në disa tarifa, veç sa për mi pas si krahasimore, kjo është një mesatare, që do këtë pak e pa kuptimt, të e marë për bazë që një mirë mbajtje e posit, kamera nashta s'ka nevoj me fokusu emrat e bankave këtu, mirë mbajtje e posit në një bankë caktume kushton 5,30 €, banka tjetër e ka 1 euro, banka tjetër e ka 0 mirë mbajtje, banka tjetër e ka 1,5 € mirë mbajtje, për pas, 2 banka tjera e kanë 0. Do me thonë, këtu mujna me pa në Kosovë. Këtu mujna me pa se mërçantat, bizneset, qëfar dalime mujna me pas prej bankës në bankë. Po duhet me ditë që disa edhe prej këtyne përqindjeve më ndej ngarkotet e biznesi edhe klienti i fundit. Ose pagesat me kartelat tjera. A ishtë dashtë me konë këto çështje operacionale të bankave komerciale, apo ishtë dashtë të rregullohet nga banka qendrore? Si funksionon? A keni shembuj krahasimor me vende tjera? Qysh funksionojnë? Por realisht, na dhe që ata për kërkojna, për ata arsye ju kena qase, dhe shoqatës bankave, cila ka thonë kjo është treg i lirë, edhe na nuk i vendosim, dhe me to na i vendosim që mi bazum në tregun e lirë. Po banka qendrore, nëse tire si regulus, ose monitorus, atëherë besoj që ishtë dashtë. Jo vetëm monitorus, është edhe regulus. Disa e takime ka qenë që nuk është regulus, edhe mandej nëse është edhe monitorus, atëherë duhet dikush me i pa këto shifra. Edhe pagesat për shembull me kartela tjera prej bankës në bankë, 1,8%, 1,3%, 1,5% ka bankë që e ka 0, që ishtë dashtë me qenë e rregullume, ka bankë që i ka 2% ose 1,8%. Dhe me thonë, ka shumë dallime, për derisa për shembull në vendet skandinave ose vendet e tjera ku është zhvillimi ekonomik në nivel më të lartë, këto tarifa janë minimale ose edhe nuk ka heq, për shembull nëse pagun me Visa Card në Belgjikë edhe në Zvicër, atëherë e kini përqindje krejt dvogël, mos thëmë fare. Faleminderit. Zotë Krasi, që më boni përshtypje kjo çështja e monedave metalike, a ka po jo një statistikë në Kosovë sa përdorën ato, sa deponohen banka në mënyrë që me ditë pak a shumë sa dëmtohen bizneset në rast të deponimit të monedave metalike? Po, ka, ne kemi biznese, për shembull që thot minimumi mrena muajit duhet deri 30.000 euro kam nevojë mi deponu, sepse ata punojnë me parë timta dhe konsumojnë shumë parë timta dhe i duhet ato parë mi shëndru në parët letrës. Dhe një biznes 30.000 euro në qoftë se deponon mrena muajit, atëherë nga detyrohet banka i merr nga 1.500 deri 2.400 euro. Do të thonë i merr më shumë se fitimin që mundet me pas ai biznes vetëm për deponimin e parave timta. Dhe ky është një problem i jashtëzakonisht i madh të bëmit biznes, edhe problem që nuk do të duhej të ishte. Arsyetimi i herës kalume i guvernatorit ishte se po vinë parë timta nga Shqipëria dhe ne kemi qitë si mas mbrojtëse. Po kjo ajo duhet të kontrollohet, që të mos lejohen të hyjnë parë timta, megjithëse Shqipëria ka lek, nuk ka euro, nuk do duhet të ishte kjo arsye që dëmtohet biznesi për shkak të kësaj arsye. Kjo është diçka që është e pakuptimt, është një taks që ju ka qitë bizneseve, që ja merr nga qarkullimi dhe jo nga fitimi. Një biznes me pas 8% qarkullimit fitim, është jashtëzakonisht biznes i suksesshëm. E banka me të marrë 5 deri në 8% vetëm për deponim, është shqetësim tjetër ka qenë edhe tash që... Kjo tarifë është shumë herë më e lartë se sa shëndërimi nga një monedë në një monedë tjetër, konvertimin nga një monedë në monedën tjetër. Edhe çysh është arsyetuar guvernatori? Arsyetimi është që kishe ka parë shumë timta dhe ka kosto transportit që i ka bankat, që kanë kosto mi bartë parët e
e hekrit, parat e imta. Dhe me thonë, edhe për këto që tarife. Kjo do duhet të rregullojë ndryshe, si që kanë rregullu vendet e rajonit, vendet e botës, por nuk kanë këso tarifa. Se me morë 5%, me morë 8% të deponimit pareve, atërë ti për rrit informalitetin. Se atërë çdo biznes i ik deponimit pareve. Edhe shqyqon zgjidhje tjetër. E në qoftë se Kosova dënë me rrit sigurinë, formalitetin dhe deponimin e me ikin formalitetit, a do duhet me morë me subvencionu ata që bojnë deponimin e pareve time. Plus, tash kemi ankesa nga bizneset se për shuma të mëdhaja, në qoftë se deponon, për shembull, ka deponu një biznes 50.000 euro në një bankë e caktuar, banka, edhe pse kanë qenë pare të letrës, banka i ka marrë 1% shumës, vetëm që ja ka pranuar deponimin. Këto janë tarifa që realisht nuk i do duhet të ishin, po do duhet që këto tarifa tulen edhe kamata. Tarifat e deponimit të parave të gatshme kanë filluar me aplikuar në Evropë ku ka para të gatshme shumë. Për shembull, fondet pensionale apo fondet të tjera të cilat grumullojnë para të shumta, ato paguajnë në banka komerciale për me deponu parta dhe kanë filluar me ndru destinacion, kanë filluar me ble prona, me veprimtari të tjera në mënyrë që mos me paguajnë interes në banka. Po mirë, po ne duhet me nxit mas pari deponimin e tyre, që të rritet deponimi, që bizneset, po flas për bizneset, të kenë një qarkullim shumë më të madh përmes bankave dhe këto tarifa tulen. Ja këtu, siç e përmendi edhe drejtoresha, tarifat e Mastercard dhe Visa Card janë në vendet e rajonit janë ekstrem. Te kjo merchant fee, më falë që po interprej, është 0.2% dhe 0.3% në Serbi. Ndërsa te na, varësisht prej biznesit në biznes, shkon prej 1.8% deri në 4%. Edhe këto edhe për 4% e thotë edhe vetë raporti që e kanë nxjerrë Banka Qendrore. Edhe tu e ditë, për shembull, Serbia që e ka do të thonë për brenda raportit është edhe Serbia, shteti serb qysh qëndron me 0.2, 0.3, edhe qysh qëndron Kosova që deri në 4%. Kjo ngarkesë shumë e madhe për biznesin. 0.2 me 4, nuk është 100%, po është 2000% tarifat më të mëdha janë në Kosovë se në Serbi e bankat. Si mundet tash pastaj me thonë që klimat bomit biznes në Kosovë është e mirë, ose i të nxisim bizneset dhe qytetarët që të deponojnë, që të bëjnë qarkullimin përmes bankave, që të ulet informaliteti, ato. Në vend që të ulen ma ullë se në vendet e rajonit, që të nxitet kjo, ne kemi rrit Banka Qendrore ka rrit këto, sepse Banka Qendrore në fund dihet si është regulatori. Dhe edhe guvernatori në fund tha që janë duke punu në krijimin e tarifave të bankave që të dohet rregullore bazike. Qofse kemi pas 1 euro mirëmbajtje të kontës, tash ka shku deri 20 euro në mirëmbajtje e kontës mujore. Varësisht për qarkullim të asë rregullohet. Jo, varësisht nga çka, nga qytetar, biznes ose OIQ. Ne si Oda afarizmit, gjitha odat janë organizatave qeveritare, paguajmë 20 euro, do të thonë 240 euro vetëm se kemi konto. Në vend që do të thonë kjo të nxit ti më marr më shumë parë në dorë se më marr parë përmes bankës. A interesi edhe i shtetit do duhej që të ulet informaliteti dhe të merren masa mbrojtëse dhe të mos lejohet. 5 euro është për qytetar, 5 euro, 8 euro është për lajmëru që do të rritet edhe në 8 euro, mirëmbajtje mujore vetëm të kontës. Para mendon 100 euro me të bëjt. Asnjë vend i Evropës nuk i ka këto. Gjitha vendet e Evropës i ulin. Shumë më të ulta i kanë se Kosova, ndërsa Kosova si vendi më i varfër, që është i Evropës, ka tarifat më të larta në banka. Dhe më shumti kërkon edhe shtetet e Evropës, kërkojnë nga Kosova që të ulet informaliteti, sepse është informaliteti është jashtëzakonisht i madh.
Disa prej pikave është me rëndësime u cek që disa prej pikave është e kuptueshme për shembull te pjesa e deponimit para që Evropa është e vërtetë që është i shtrajtu çmimet, po në disa pikat të cilat e afektojnë direkt në ekonomi cashless, ku është keshi ma pak i përdorshëm, do me thonë normal që duhet më bo politika asësoj që kishin me ndihmu. Të çështja e postit, për shembull, na jena edhe vetë prapë përsërit na klient që ka raste në disa dyqane të vogla thotë ju nuk po punon posi, ju nuk kam, kështu, do me thonë këtu ndodhem për arsye që mrapa asaj është arsyeja e mirëmbajtjes, është arsyeja e tarifave të caktuara cilat bankat i kanë vendosur që nuk janë shumë, ndoshta nuk e ndihmojnë shumë shëndetshëm ekonominë. Të paktën me këto politika që janë, po shihet që nuk i ndihmojnë shumë. Sa është ngarkesë për një biznes që ka shitje me pakitë që të mirëmbajë për shembull 5 apo 6 posa njëkohësisht. A është ngarkesë e madhe, nuk e di koston, ç'është kosta e mirëmbajtjeve. Kostot janë domethënë çaje prej 1 euro deri në 5,30 për një pas. Po nëse marrim antarët e rrjetit të shitjes me pakicë, i bojnë qarkullim, numërojnë dikon rreth 20.000 punëtor, janë punëdhënës goxha i madh që kontribojnë në ekonominë të vendit. Të njëjtën kohë qarkullimi i tyre bashkërisht shkon në 600 milion, ku dikon rreth 200 milion janë transaksione përmes bankës. Edhe kjo jap me kuptu që shifrat kështu të sakt për biznes saktum nuk është që kam me vete, po është diçka që mundet mu siguru, po që do me thonë si vlera sillet prej ne deri në 5,30 cent. Kur është çështja e tarifave dhe deponimit, për shembull, në vendet e Bashkimit Evropian, të cilat marrin interes për deponim të parave të gatshme, në anën tjetër kredia për biznes është shumë e ulët. Kamata mujore është sillet nga 1,2% deri në 2,5%. Tani është e kundërta. A çysh është dashur me ndodh kjo? Çysh është dashur me rregullu kjo çështje? Te pjesa e kredive ose overdraftave ose ajo pjesë mandej është i cili biznes e ka çysh e trajton, sa e mandej ka lënë në negocim. Ndërsa na çfarë po kërkojmë është ajo bazikja ku është rregullatori, rregullon çmimet bazë, të cilat janë të qasshme edhe për konsumatorin e fundit, edhe kishin më ndihmu shumë procese bizneseve. Ndërsa pjesa e kredisë dhe overdraftave, mandej ajo çështje tjetër që individualisht secili biznes duhet me trajtu aty, nuk besoj që mundet me qenë ai. Sa keni fuqi me bë presion te banka qendrore, ju të gjithë bashkë, si shoqatë dhe të tjera që të ndryshojnë tarifat? Slovenia, për shembull, ka, nëse nuk gaboj, ka shumë mirë të aplikueshme për brenda kuponit fiskal e inkorporon edhe tarifën që është bankare. Edhe aty mundet me pa klienti sakt sa përqind e aty në tollave pishkon në atë transakcion. Ka qenë si ide kjo, po na dojmë që bashkarisht me artë një rezultat të një propozim që kish me ndot kënaqën shumicën e aktarëve që janë të përfshim aty. Kështu që nuk është nashta qëllim. Banka qendrore që të marrë rekomandime nga ju se jeni pjesë e industrisë, e cila kontribon drejt për drejt në qarkullimin bankar të Kosovës, në zhvillimin e industrisë. Është e gatshme banka qendrore si autoritet, është shoqata e bankave që të marrë rekomandime drejt për drejta, në mënyrë që të arrihet deri te një konsenzus sa i përket rregullimit të tarifave. Unë prej takimeve të paktën sa më ka ra prej mujit përrel, e kom pa që është vullneti për brenda bankës qendrore, po të njëjtën kohë e kuptoj që edhe këtu janë disa procese që kërkojnë kohë për me u realizu, andaj nashta ma tepër kish me qenë kërkesa që ma shpejt me u procesu këto kërkesa. Se vullneti e kom pa që është nga banka qendrore. Është dashur të rregullohet kjo, çysh e kanë rregulluar vendet tjera me një grup punues që përbën gjitha grupet e interesit, të cilët kanë interes apo dëmtohen nga tarifat apo këto të dërgohen si propozime te Banka Qendrore mandej ajo të marrë vendimin. Na jena shku me propozime, po edhe Banka Qendrore tash në takimin me guvernatorin na tha që janë bërë, domethënë, 3 projekte fizibiliteti me institucione financiare të cilat janë të thirruna me i kry hulumtimet e tilla, kështu që po besoj që është që e kanë bazën goxha të fortë për me procesu tutje.
dhe me thonë besoj që për brenda bankës qendrore, po të njëjtën kohë ata edhe na e morën për bazë edhe kërkesën që e kisha për me qenë pjesë e këshillit të pagesave që është në kuadër bankës qendrore, që janë pjesë aty edhe disa prej odave ekonomike të Kosovës, në mënyrë që bashkarisht me u ndëgju zori i të gjithëve. Rrjeti i shitësve me pakicë nashta pse është ma i ri edhe nuk ka pas nashta një zë prej ku me u ndëgju zëri i rrjeteve të shitjes me pakicë, tash e ka edhe ndoshta tash ma të zëshëm. Po. Ani, për shpresoj që keni me qenë shumë azërshëm në këtë aspekt. Do të Krasniqi, a po shihni apo jo transparencë në këtë proces të banka qendrore? Po, me thonë drejtën, jo shumë, për shkak se në fillim gjithmonë u thonë që kjo është në kompetencë të bankave, ndërkohë që dihet që çdo shtet lejen për me thonë biznes me bo biznes, edhe kushtet e të bëmit biznesi i përcakton shteti, nuk i përcakton biznesi. Biznesi është i obliguar i respektuar rregullat që i cakton shteti. Për çfarë do lloj biznesi? Kosovë është një lloj anarkie, fatkeqësisht në çdo sektor. Edhe në këtë sektorin bankar, po edhe në sektoret e tjera, ku çdo kush pa leje, pa drejt e hap një kafe, një market, një pompë benzini dhe pastaj aplikon për leje, që do duhet jetë të kundërta. Mas pari të aplikon për leje. Te bankat kjo s'mund ta bëhet, se pari do të aplikoj për licencë. Po them te kjo është që si po do fatkeqësisht, domethënë. Tash edhe te kjo rritja këtyre çmimeve ka qenë e njanshme pa koordinim dhe bankat do duhet këto t'i kontrollon. Edhe të mos e bjen punën që tash me qit rregulla treja, sepse ne kemi edhe banka komerciale që mikrobanka financiare që kanë shku në tarifa ekstreme, dhe me thonë 30% bojnë e kanë kamatën vjetore që është nuk ka askund vend në botë. Këto kanë ardhur këto dhe tash banka qendrore i ka pa këto dhe po do me marrë masa. Në vend që para se të fillon punën një biznes, një bank ose qoftë mikrobank. Ne fjalën për tash për disa institucione të cilat po reklamojnë kredi brenda minutave. Me letër njoftim nuk e di. Ato janë SHPK, janë shoqërimi përgjithësi, janë banka që marrin parë dhe japin domethënë me kamata kaq të mëdha dhe gjitha janë të licencuar nga banka qendrore. Domethënë do duhej banka qendrore si çdo bankë qendrore e çdo shteti të i kontrollon shumë më shumë, të qetë kushtet ta mbron qytetarin, po edhe ashtu siç po kanë fitimin në shtetet perëndimore, bankat fitime enorme, do të kenë edhe këtu sepse do të rritej i qarkullimi. Domethënë ulja tarifave rrit qarkullimin përmes bankave dhe rrit edhe fitimin e bankave. Po mirë, bankat s'kan qendruar keq me fitim. Jo, janë shumë mirë, po e keq është fitimin e madh e ka ndom, jo, ndom tonë, ndom biznesit, ndom qytetarit, nuk e ka për shkak të rritjes së qarkullimit. Edhe kjo të duhet të ndryshon siç kanë bërë se siç i kanë rregullat banka të tjera. Nëse ti në Shqipëri, në Maqedoni e vende të tjera janë kostot e mirëmbajtjes mujore shumë më të ulta se këtu, pse këtu e më të mëdha? Ndërkohë që Kosova është vendi që ka mas pakti sigurinë më të madhe dhe kthim të parave, domthonë e ka numrin më të madh. Niveli i kredive të këqija është i vogël, shumë i vogël në krahasim me vendet e rajonit. Rreth 3% duket. Ndoshta ju do të thonë me vendet e rajonit është shumë më i madh, domethënë siguria, a kamatat janë shumë më të mëdha te na se në vendet e rajonit. Që do të thotë rritjen e fitim shumë më të madh i bankat dhe banka qendrore nuk reagon në këtë drejtim. Do të pas që nashta edhe shoqata e bankave ka funksionu shumë mirë, kuptimin që kanë qenë shumë të organizuar. Shumë mirë. Krahas interesave të tyre, ndërsa shumë mirë si grup interesit po mendoj. Po si grup interesit, se interesat e tyre domethënë na kanë janë realizuar dhe na kanë pru këto ku jemi na sot. Ndoshta nëse edhe bizneset kishim qenë ma të organizume, besoj që ma herët ishëm një kompromis mes të dy palëve, tri palëve në këtë rast. A është dashur këtë rast me pas përgjegjësi në raport me sektorin tjetër të ekonomisë, bankat komerciale dhe vetë banka qendrore. Parasysh nëse pala tjetër është e përgjegjshme dhe kontribon në ngritjen e industrisë, është dashur me pas përgjegjësi të dy anshme.
Po mandej janë institucionet e caktuar që e rregullojnë, do të thonë se prapa ata mund të thirrë se si një bankë komerciale, si një biznes, mund të thirrë në tregun e lirë. Po gjithmonë për shembull te bizneset janë ministritë e caktuar që e rregullojnë procesin, fushat e caktuara, kështu që një ish dash me vepru edhe te pjesa e sektorit bankar. Në këtë rast po bie mbi supët e Bankës Qendrore. Si regulator, po, është drejt për drejt përgjegjës Banka Qendrore. Mirë po, sa është tregu bashkëpunuese industria, shoqata e bankave në këtë rast me juve? As pak, unë thash edhe prej fillimit, na disa herë kena tentuar, paktën prej kur jam ardhur në këtë pozitë, edhe asnjëherë nuk më kanë pranuar në takim. Për arsye se propozimet për tarifa shkojnë drejt për drejt prej anëtarëve të bankave komerciale, të cilët përmes shoqatave mbrojnë interesat e tyre të Bankës Qendrore, po tek institucionet e tjera, te Qeveria e Kosovës. Kjo është shumë e rëndësishme që me pas bashkëpunim me shoqatën e bankave. Na kena tentuar dhe herën e fundit, para kësaj here realisht, Banka Qendrore e ka marrë përsipër që Banka Qendrore ka na thirrë edhe neve dhe shoqatën e bankave që të paktën me shumë njerë mu ulën në tryezë edhe me diskutu. Nëse ju keni 200 milionë euro qarkullim bankar brenda vitit në Kosovë, qysh nuk e respektojnë fuqinë që keni ju si industri e biznesi? I kishim pyet nëse kishin qenë këto. Po shumë e rëndësishme, pse ju njërojnë? Unë kam edhe emaila, i kam edhe faktet ku domethënë është kthyer ajo që është bisedu më herët edhe është Banka Qendrore edhe ky është treg i lirë edhe domethënë thjesht nuk kanë shpreh interesim për me u taku. Kjo vjen edhe rezultati i paaftësisë të neve, bizneseve, të reagimit më të fuqishëm. Ata po janë më të fuqishëm si shoqatë e bankave dhe mundësia e injorimit, këtë rast po është më e madhe e tyne edhe Bankës Qendrore, sepse reagimi i bizneseve nuk është nivelin që mundet me kanë, e duhet me kanë, sepse bizneset 80% hyrat shtetit i sigurojnë. A ka legjislaturë të mjaftueshme që të rregullohet çështja e tarifave, apo a kesh mujtë me ndikun këtë rast për shembull ligji për tregtinë e brendshme, i cili e rregullon shumë fusha dhe imponon shumë çka në shumë vende të tjera të imponojë diçka në këtë sektor. Te rasti bankave e rregullon krejt Banka Qendrore. E Banka Qendrore kontrollohet pej shtetit, nuk është e private. Këtë rast është Kuvendi i Kosovës, është Banka Qendrore dhe është Kuvendi i Kosovës që duhet mi rregullu i qetë regula Bankës Qendrore dhe Banka Qendrore pastaj Banka Komerciale. Është shumë thjeshtë e rregulluar, shumë mirë, nëse të duhet veprojnë. Vetë lejimi i këto mikrobankave nga Banka Qendrore, edhe ardhe ndonjë këtë gjeni që duhet me marrë masa ndoshta Banka Qendrore, e bën që kalë shupe dhe nuk e ka kontrolluar mjaftueshëm Banka Qendrore, bankat komerciale edhe mikrobankat. Sepse sikur ti kish kontrollu rritja e këtyre tarifave, pse kjo rritje është kohë të fundit shumë e madhe. Nuk ka qenë më herët. Janë 2 vite e fundit, 3 vite e fundit që është rrit shumë. Janë rrit tarifat e mirëmbajtjes ose edhe pagesave të bankave. Më herët nuk ka qenë kjo. Kjo është rezultat edhe ndoshta i mos kontrollit mjaftueshëm, mos reagimit mjaftueshëm te bo. Na kemi kohë të fundit edhe rastin e rritjes së tarifave edhe për sigurimet e makinave, që përlajmërohet 15 deri në 30%. Jo, është marrë ndihmë 26%. 26%, po pse po ndodh kjo? Arsyetimi i tyre është sepse kanë pas humbje kompanitë e sigurimit. Domethënë Banka Qendrore po din me reagu për mi mbrojt. Po sikur të kishte reagu shteti edhe te bizneset mi mbrojt kur kanë humbje bizneset, ne do të ishim në nivel shumë tjetër më të mirë. Ndërkohë që këtu po reagon Banka Qendrore. Domethënë përfundimi është sipas tyre aty është bërë një përllogaritje nga aktuari i cili ka llogarit inflacionin dhe domet që në shkaktuar në industrinë e sigurimit dhe pastaj është marrë, nuk e kemi temë sondaç çështje mirë. Po, ama përfundimi është që Banka Qendrore e ka pranuar dhe gjithë e dim që është rregulator i bankave komerciale dhe tarifat mundet me imponu minimumi, domethënë çmimin tavan edhe dysheme mundet me qit Banka Qendrore dhe me Banka Komerciale a dojnë me përdorë çmimin tavan, çmimin dysheme, po jo me shkuar në nivel të dëshirë, vetë dëshirës, sipas dëshirës caktojnë çmimin. Është shumë rëndësishme ditë se janë të rregulluar me këto në vende të tjera. Për arsye se nëse banka mund të marrë Banka Qendrore nëse lëshon ajo 10 licenca
ose 20 licenca për 20 banka, në të sheshtë ekonomisë, dikush e ka 0%, dikush 5%. Në qovë se 0.2, 0.3, që është tarifat Baster dhe Visa kartës, janë Serbi, që është mundën me arë deri në 2% në Kosovë. Edhe në Macedoni janë më të olta se në Kosovë. Do me thonë kretë varet me kanë dojna mu krahasu, me cilat vende. Kjo i bjen që atje bankat qendrore jenë të regu ma mirë, qarkullimi është të rritë përmes bankave dhe ullja në 2%, 0.2%, edhe rritja në 2% është rrafsh 1% ma shumë në Kosovë se në Serbia ose në Macedoni. Dhe kjo është rezultati politikave të mira që i bënë banka qendrore. Edhe regullave që i qetë në përkrahje të biznesit, gjitha bizneset, se biznes është edhe banka. Po duhet me bëha dhe llogaritë edhe bizneset tjera rritjes ekonomisë vendit. Kjo çështja e Mastercardës edhe Visa kartës tash na duhet pak informata shtesë qysh e kanë të rregulluar në për vendet caktuar. Është ndame me regjione, për shembull shtetet e Skandinavisë, Amerika, Evropa juglindore e tjere, dhe për regionin tonë janë të caktuar me fijat. Janë edhe online mundet për secilin shtet. Edhe janë të përcaktuar, për shembull nëse që tash prapë del këtu Serbia, që Maqedonia e ka 1.5 për merçantin edhe 1.5%, ngrasim me çato që e thashtë që shkojnë të na deri në 4. Maqedonia, Serbia, Shqipnia nuk bekon, po përgjithsisht shteti shqiptar qëndron ju ma mirë se ai Kosovës, kështu që nashta i marrë edhe për atë arsye Maqedoninë edhe Serbinë. Unë kudo është ta mundojt, nashta ma herët që më pyetët për derisa janë 200 milion ka pasër, edhe për brenda bizneseve kur kanë thonë që nashta minojlë komplet posat, minojlë blerjet me kartel, edhe atëherë përbojnë akret vish kesh me pagu. Po ajo nashta është e fundit që ka mundët me u përdorë. Me u përdorë. Agresive për ashtu. Po, për me arrit një rezultat. Mirë, po nuk do të dërzoheni, jeni konkurës që me ndru tarifat. Jo, as pak se kjo pontikon jashtëzakonisht shumë në zhvillim të biznesit, ose nëse jo në zhvillim, ose për me majt edhe në atë pikën në cilin është, nivelin në cilin është, se është jashtëzakonisht shpenzim i madh. To e marë parasysh që nështë se cili prej antarve i ka 5 plus pika, 5 plus dyshane. Edhe kjo jashtëzakonisht shumë ndikon se atëre bankat po janë si aksionar për brenda biznesit të... Po, me aplikimet tarifave. Me këto aplikimet tarifave. So biznes e këtë antar dhe qështë një shtrim, se region që të në ma mirë me antarësi? 11 kryesisht janë në Prishtinë, po që janë të shtrim në krejt Kosovën. Të me thonë, zyrët qëndrore i kanë në Prishtinë, po janë të shtrim në krejt Kosovën. Mu mi përmene se kështu, apo... Mu është me përmene njërë, po më interesën qysh janë të shtrime, dhe pse quen pika të shqitjes me pakis, nëse bojnë qarkullim 200 milion euro, edhe janë shqitje me pakis. Si funksionon kjo? Si ka mujt me arrit këtë qarkullim? Po, këtu bojnë pjesë, për shembull, komplet marketet e mdhaja, që janë supermarketet. Viva Fresh, Meridiani, Superviva, Albi, ETC, do me thonë krejt këta janë antarë tonë. Tu i përfshi edhe kompani si Jusko, KFC-a, do me thonë janë që shesin produkte me pakicë, se cilin produkt një ka një. Që shesin edhe e kena interes. Ajo më kuptohet të ndryshë se shqitje me pakicë vendet volat, të cilat shesin shumë pak. Mirë po... Jo, kjo i përfshin brenda një ambientit ku ki shqitje me pakicë me produkte një nga një. Një nga një. I në fund të emisionit, po më intereson cilë ka me konë hapat tjerë në raport me kërkesat e juve për ndryshim në tarifave nga bankat komerciale. A e kërkesat e drejtuara vetëm nga Banka Qendrore e Kosovës, do të drejtohen edhe institucionet të Kosovës, si risku vend, apo si do të vepronin të ardhmen për me e lecu punë në biznes, varsu si që po thoni jo? Po, ne para se përveç që i kemi drejtu Bankës Qendrore, i kemi drejtu edhe qeverisë, që është ma herët, e tash ndërheqje, përmes Këshillit Kombëtar Zhvillimit Ekonomik. Edhe tani presim të krijohen institucionet e reja, të drejtojmë edhe kryeministit të ri dhe qeverisë, ministrave ato që janë të zhvillimit ekonomik, si pengesa, si mos pengesa të zhvillimit të bizneseve që është, dhe pengesë edhe ardhes e investitorëve, së rezultati këtyre taksave. Edhe kemi marrë edhe masa për të bashku. Këtë rast ne kemi bë
bashkë me shoqatën e rrjetit së Pakisë një memorandum bashkëpunimi që t'jenë edhe bashkarisht me odën afarizmit Kosovës, se si ka mrena vetit qindra biznese, të rrisim bashkëpunimi dhe unifikimi dhe t'jetë një reagimi përbashkët. I maj fuqishëm për t'i ndalë këto edhe për t'i eliminu pengesat e zhvillimit ekonomik e pengesat e të bëmit biznes. Jemi tash t'u koordinu edhe me oda tjera që të unifikohemi dhe gjitha këto probleme dhe probleme tjera që janë të shumëta të bëmit biznes Kosovë, t'i kemi sa ma shumë të unifikume dhe biznesi të reagoj ashtu si që ka fuqin e vetë. Se në qovë se biznesi e manë 80% shtetit, atëherë duhet zëri ti tjetë shumë ma i dëgjushëm dhe shumë ma i fuqishëm se sa është aktualisht. Dhe i ftojmë një bizneset që të bashkohen sa ma shumë, që të bashkohem që të rrisim reagimin edhe këto pengesat të janë sa ma të vogla, sepse këto pengesa nga jërë nga mos reagimi vetëm për rritën, se që ka ndodhë me këto të fundit që janë rritë edhe tarifat edhe këto, edhe jo vetëm që s'po zvoglohen. Do të duhet jemi shumë atë unifikum dhe po besojmë që kemi me qenë shumë atë unifikum, që reagimi jonë tjetë shumë ma i fuqishëm, po shpresojmë edhe një përkraje shumë atë fuqishme edhe të institucioneve, qeverisë, na dëgjoj zërin tonë të problemeve dhe mundësis të zhvillimit ekonomik shumë atë mirë. A ekziston një vullnet edhe të shoqata e rrjetit të shitjeve në Pakisë që të bashkë veproni me organizata dhe shoqata tjera që kanë mbrojnë interesin e biznesit? Sigurisht, na vetëm kemi fillu me odën e afarizmit, kemi interesim, na me zyre jemi brenda odës ekonomike të Kosovës, kemi shfaq interesim të kemi bashkëpunim edhe me odën ekonomike amerikane, kështu që sigurisht na jemi për me mbrojt interesat e bizneseve, po gjithmonë të e marë për bazë konsumatore. Faleminderit shumë për kohën që keni rezervu për emisionin dhe për komentet që keni bërë në Subvencion. Faleminderit për vëmendje që kundëruar, shihemi javën tjetër.